12 vjet kam qenë deputet në Parlamentin e Kosovës, 8 vite nënkryetar, 2 vite në Asamble, e gjithë karrierën kom kalu deri me sot pa asnjë incident. Kur? Dhe i tha, "A ka mundësi veç 2 minuta me bisedu?" Unë nali veturën, tham po. Edhe ai për një herë tentoi me më nxjerr me dhunë prej veturës, sa dal me një anën, sa ta ka mendu mos po ikja, diçka, si që kanë mendu ata, edhe tha të mëshoni. Edhe ata kanë fillu më sulmu. Kur më shku në atje pesha, ju bënë neve i kom thënë për i kom, asë një zos një du. Të gjithë të shpia. I kom shtin lokal, i kom falenderu, i kom tregu që policia është e morë rendin, na nuk kena nevoj. 12 vjet kam qenë deputet në Parlamentin e Kosovës, 8 vite nënkryetar, 2 vite në Asamble, e gjithë karrierën kom kalu deri me sot pa asnjë incident. Kur? Po. Këtoj radhës, a kemi pas zgjedhjet në ditën e diel dhe në ora 4, e 5-6 minuta në 10, ishmi në shtab, na jemi një iniciativë e re, Unioni Republikan i Ashkalive. Dhe ishmi në shtab, i gjithë shtabi jonë ka qenë në teren. Me përjashtim mi kon 3-4 persona që kemi ne në zyre. Dhe aty për gjoma e kemi bo që po na vjen një pregaditje, një sulm nga partia rivale, e cila udhëheqet nga Qazim Ramani. Dhe si krye komandant e kishin marrë babën e vet, Suleiman Ramanin. Dhe i kanë marrë familjarët e vet, Irfan Ramonin, Enes Ramonin, Agim Ramonin, djemt e policive me vete, se kanë edhe polica ta faleminderit, që ja ka besu shteti, dhe shumë të tjerë. Për mrapa atyne edhe një ekip mbi 50 vetë. E shihet turma, nuk shtoj asgjë. A, Dhe unë i po për dritare, që aja turmë po pret diçka. Po. Unë kom mendu që po shkojnë me pi një kafa diçka, se pa e njoftun hiç asgjë. Kom dalë, e kom marrë veturën me bashortë e kom pas me shku me votu. Qa të ta marrë bashortë me votu, se s'kom pas votu deri në atë kohë. Edhe ky komandanti i tyne, Suleiman Ramani, i tha, "A ka mundësi veç 2 minuta me bisedu?" Unë nali veturën, tham po. Edhe ai për një herë tentoi me më nxjerr me dhunë prej veturës, sa dal me një anën, sa ta ka mendu mos po ikja, diçka, si që kanë mendu ata, edhe tha të mëshoni. Edhe ata kanë fillu më sulmu. Pa asnjë arsye. Qëllimi i arsye pse ka ardhur deri te kjo, mi ndërprej zgjedhjet na, si shtab, që mos me dalë me votu, votuesit tonë. Ata mi morë mi gjithë këtë dojnë. Ky ka qenë krejt një planifikim i tyre. Po mora e të dje, jo atë ditë, jo atë ditë, se drejtë me tregu, e kisha golin e qytetarëve, nuk e kisha golin të me shku në spital, se kish të bëj me një fshat, kish të bëj me disa familje të mëdhaja, dhe bashkëfshatorët, ekipi jem, shtabi jem, ata më pritën asaj me shku me u thonë. Edhe ka thonë policia, apo shka kom thonë ju, se për një vetën mirë një herë, në atë moment. Qëllimi u kon edhe me morën e shumë lëndime, edhe që pa pritera me pas, kisha qef me u bashkëfshatorët e me. Mërë më së drejt e një bela, alo me e madhe. Sa aty fillojshin atë turma me turma të soditë dhe çka kish ndodhur. Unë në ato momente e kom lut policin, i kom thonë, "A ka mundësi më mëshu në ora 10 minuta në 7? Me një skoko ta zo, ta e tusit, i kom thonë. Me një skoko shkaj ta zo votimi, në kanë shu, e kom kry shpejt deklaratën, kur jam shku atje, turma e këtyre personave, në krye me krye komandantin Sulejman Ramonin, Haxhia i tyne, me Qazim Ramon alo e kishin bo turmë alo ma të madhe, dhe të më prit mu. Edhe turma jonë e cila e shorë knena në atë në rrugës para shtabit të më prit. Kur më shku në atje pesha, ju bënë neve i kom thënë për i kom, asë një zos një du. Të gjithë të shpia. I kom shtin lokal, I kom falenderu, i kom tregu që policia është e morë rendin, na nuk kena nevoj, ka pas zëra që dishëm që dihet i familjarve, dhe mu për atë na mi një herë e kemi ndërprej, mi një herë e kena ndërprej, kom moshtë, e kemi ndërprej na, i kem qu qytetarët e shtëpia, e kum mbyll zyret e na shku në shtëpi. A ata alo ende presin në rrugë për me ardhë deri në kacafytje, se ata ka qenë planifikim i organizuar. Planifikim i organizuar, pritje, bon, sepse ata me një qëllim që i kanë dy policë tash në familje, edhe vëzare ma të fort e kanë një veten, po nuk e kum pas në fort të derë një më konë ma i fort se ta se e kom ru popullin, e kom ru familjen, nuk kemi njerëz i telashëm.